Përshëndetje. Vazhdojmë sot me një temë tjetër, janë rregullat e rrënjëzimit. Në video tjetër, në skalimet e tjera, kemi përmend rregullat e mbledhjes, rregullat e shumëzimit, rregullat e fuqizimit. Tash janë edhe rregullat e rrënjëzimit. Tash pyetja është, po çka na u deshën tash edhe këto rregulla rrënjëzimi? Pak patëm rregullat e tash. Po ka nevojë edhe për këtu, se ka njëherë funksionet, detyrat, IPën janë me rënjë, e kështu që kur të aplikohen këto rregulla, ka mundësi mu zgjedh detyra shumë lehtë, shumë thjeshtë. Për shembull, të marrim një shembull, e kem rënja katrore e 4 thyje për mund. Tash, në qoftë se nuk e kishëm qetë rregullën e rrënjëzimit, që ka mundësi më do rënja e numrusit thyje për rënjën e numrusit, mujmë o këndesh tani me pjestu këto, kirtoj me numër, rënja katrore 0.dishka, ish kompliku puna, tash kishë thonë, po qka do morë shumë shtjetu a konesovit, tash. Me qëto rregullat e rrënjëzimit, ka mundësi më da një shprehje që është në rënjën e një, rënja katrore e 4-shit, thyje për rënjën katrore 9-shit. Çka është rënja katrore e 4-shit? Është 2. Çka është rënja katrore e 9-shit? Është 3. Ja, do më një aplikim i drejt, qësh ta letën jetën, edhe qësh dëmëhon i ka... Tash, i vazhdojmë dëmëhon qëto 4 rregulla, nuk janë shtira, zakonisht këto rregullat matematikur nuk janë shtira, janë senet logjikshme që mohen me. Për shembull, vetëm nuk do të me harru, këto vlejnë. Në qoftë se rënja e end, rënja është e njëjtë, e një numrit A, edhe rënja e end e një numrit B, numrus e mrus, atëherë këta dy numra ki mundësi mi shti me një shprehje. Në herën e mram të banëm të kodër pi kësaj, i dajtëm, pi thysës i dajtëm. Në qoftë se kem rënja e end e rënjës së end të një shpajës, tash i kem dy, i kem dy rënjat një pasnishëm, për shembull rënja 3-shit, rënja 2-shit, tash çka bëhet këtu? Del rënja A në rënjën N herë M. Një thyje për M, se mujë me, do më thonë, kër e kem rënja e M, rënjën e M të A-jës është barazime, shpari që ta, e shkujmë rënja e M e A-s në një thyje për N, barazime, kjo është e barabart me A-ja në një thyje për M, në një thyje për N, këto është A-ja në një, shumëzimi është M herë N, pra është A rënja e M herë N. Në më gjithë herë, se ka mundësi, ka njerë, jo ka njerë, por shpesh shërbeze, harrohen, do më në harrohen rregullat, është N plus M në herë, ka mundësi, do më thonë njeri, studentin, nxënësi, edhe me nxjerr detyra. Tash, në qoftë se kem rënja e end e një prodhimi të dy tema A herë B, kjo e danë rënjën e, për shembull, rënjën e të parit herë rënjën e dytit. Tash e kem një shembull për me konkretizu, për me dhënë kuptimin e kësaj. Për shembull e keti 100. Rënja katrore 100 është 10. Po, 100 na mujë me shënu edhe 4 herë 25, po. Çka është 4 herë 25? Është rënja e 4-shit herë rënja e 25-shit. Çka është rënja e 4-shit? Është 2. Çka është rënja e 25-shit? Është 5. 2 herë 5 është 10. Do më thonë, vjen kjo ligji i ndarjes së
shumëzimit të numrave merren. Edhe një detyr edhe e fundit, domethënë kur e kemi rënien e m, këto e kena bërë edhe të rregullat e fuqisë që kanë të shkurtë. Rënja e end e a në emit, këtu nuk do të më harru që kjo fuqia jetë në lart. Rënja është në poshtë, domethënë në poshtë. Këto janë pak a shumë rregullat e rrënjëzimit, janë mirë me mësu, sepse domethënë me mësu, po edhe mi apliku. Kur është mi apliku, domethënë kur ki nevojë tani mi thjeshtu shpejt, mi nxjerr përbashkë, do në përgjithësi që kjo është parafërsisht janë rregullat e rrënjëzimit. Ju falenderoj për vëmendjen.